Një rezistencë. Kjo lëvizje e deputetëve nuk është shumë popullore. Edhe për mua gjithmonë ka qenë jo shumë e moralshme, por në politikë gjonat e moralshme, po moralshme shkojnë. Është quajtur trafikim. Po Albini s'e bën. E ka vonë të kalumen sepse ka mësu për të tjerëve. Ja, ato ka bo Vjosa jo Albini. Po. E para, e dyta, pra kjo, se do të bëhet qeveria prej Albin Kurtit, pja vjeki kolegëve të mi që këtu se s'ko duhet me bo. Pja vjeki që të gajle. Po, më së mërzite se nas jo, nuk e kam problemin që po mërzitem, po më vjen gjynah prej juve që po munoni me nxjerr që thojnë, jam prej pleshti që thojnë Andrenicë, jo, ty u munu me nxjerr që shto mas ne po çojmë bile bile, po kuptoj, bile bile, është interesant. Nuk ka argument. Abdigjiko se jam mbyllë dere, edhe ja po munoni me nxjerr. Ti po thue e bon, po na jep neve zhikun, okej, faleminderit shumë. Hajt, Matoshi ta dëgjojmë. Ta dëgjojmë që neve po na jep këtë merak. Ja, na Jemi mirënjohës, po. Po, ti nuk po jap opsion tonë, ti s'po bën analizë. Ti po para gjykon. Ja, unë i thash dëshirore. Ja u jep Marokin ka me po. Po ti kjo para gjykim, zotni. Hajde Matoshi, si do ta bëj? Kush do ta bëj? I kemi tri qëndrime të VV-s. E po ja u thom. Nëse jeni zyrtarët nalt po flas. Zyrtar, ato janë E ki e para bile, pa vetë kërkush, e ka qëndrimin shef, ish shefja e grupit parlamentar, zonja Kusari Lila, e cila thot, nuk na bëhet vonë, mujmë edhe mos me bo qeveri. Ka jeni te? Qështu e thot? Jo me çdo kusht. Jo me çdo kusht. Po jo me çdo kusht, a kjo normale. Shite, tash po them çatë ku kanë opsionin e mendojnë opsionin e neglizhimit ose të zvarritjes. E kanë drejtë, bonu i drejtë. O, bonu i drejtë, fal, që kjo është argument. E dyta. Zoti Konjufca thot, fal, jo ta dëgjoj se dëgjova. Po veç mos u ba boba e argumente. Jo, jo, lutem. Lera dhe neve pak, një tro, një tro. Jo, jo, fal. Se s'shkan gjë. Dhe më fal sa sa më argument. Fal, fal, jo, po flasim argumente. Unë e pe citoj. Zoti Konjufca tha, na e bojmë veç na me pakicat jo serbe, gjë që sot e pamundshme, po rren pra. Sa është e pamundshme. Thuj atij, thuj mos më. Po ai e di. Thuj atij, po. Që kam ashtu. Se nuk mund me bo, se i ka 48 deputet. Po nashta i kanë ble do. Nashta i kanë ble. Tu nxjerr dilli me krisë reja, se s'mund me i bo ma shumë, se 48. Tu nxjerr dilli me kërsin, pam, A një bolli ka? Se nuk, shumë ka, mirë ka. Nuk e dim, nuk e dim, nuk e dim si do të jetë procesi i votave nga diaspora. Trupi elektoral, votuesi, qytetari i Kosovës e din që me bo një qeveri duhen 61 deputet. Të cilët aktualisht nuk jo, opsioni i Konjufcës bjen. Albini, okej, Albini tha, po, ke me bon. Ke me bo, po as nuk dha afote. Bile, bile, fjalia Ja, ati... dha afote, tha, Më fal, jo, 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 as një afote. Certifikohen zgjedhjet. Drenor. Kur certifikohen zgjedhjet, afotet janë ligjore Edhe që një dihet ujë sa janë. ditë, me mekanizmat e tyne që i kanë KQZ, e në PZAP, e në gjykat, e deri supreme, këto ti kanë edhe një mekanizmat. muj ditë mujnë me shty. Kush e ka? Certifikimi. Kush ka mekanizmat? Çka nëse shtyhet? Mekanizmat i kanë opozita, më fal. Cilët mekanizma? Ja. KQZ-në e ka nëse din pak strukturën e KQZ-në shefin e ka Vjosa ka propozuar. Pa po me vota bëhet more, po me vota ti kanë opozita. Jo. Kanë opozita, ata kanë veç dy vota, ti çe kur ke shqimin Jo. Ja, mos më me gjujt topin diku tjetër. Shiko, jo. Drenor. KQZ-n se ka opozita. KQZ-n. Sekretariat aty votohet me vota të deleguarve të partive politike. Shumicën e ka veja. Jam Jo. Jam interesuar vetëm pak. Shumicën e ka opozita. Veç Jam interesuar vetëm pak. Jam interesuar. Ka aty. Jam interesuar ta di çfarë opsioni sheh Matoshi kush do ta bëjë qeverinë. Opsionet po shkojnë tu reduktu. Ne kemi thonë se në bazë të rezultatit zgjedhor, koalicioni më i qëndrueshëm që kish me i vyjt Kosovës, e jo bajraqeve partiake, kish me qenë VV si fituse, e zgjedhjeve me njënën prej partive tradicionale shtetformuese kosovare, që është PDK, LDK ose AKA? LDK. PDK, LDK janë koalicion më i qëndrueshëm që nuk e rrezikojnë vendin. LDK-ja? Në PDK-ja. Në LDK-ja s'du t'ja qelas. Shkak presidentit. Po shkak presidentit. Po pse do të më hi LDK-ja? Po jo. Po pyetje po të bëj. Po unë e thash. Po pse din pozicionin e LDK-s? Nuk e ka obligim. Po pse duhet më hi? Jo, pse? Po. Cila parti politike ka Po, i pse gajë duhet- pe pushteti? Po, pse A din një Nëse ja histori jep, po mu nëse ja jep Nëse një kryeministri. parti, Falli. jo, ja, Nëse ja nëse një ofron parti ka kryeministri, pse mos me ka i rënë Nëse do me bo analizë Pyetur që për të Abdixhiku sot. Po, ka rënë një parti A 11%, ndjekim pse do të Abdixhikun më që ta bëjmë mozaikun tak më E më pse do të më një parti?